Relaksi i fundjavës pranë detit ju doli përhundësh. Mira qytetarë që kishin zgjedhur bregdetin e jugut për të pushuar pas ditën dhe mbrëmjen e së dielës, mbetën të bllokuar në trafikun kilometrik. Situata e rënduar niste që prej llogaras, ndërkohë që problematika shtohej ndjeshëm në Orikum dhe Radhim. Rradh të gjatë automjetesh dhe trafik i rënduar në Vlorë. Trafiku vijon prej orëve të pasdites, ndërsa edhe gjatë mbrëmjes situata mbetet mjaft e rënduar. Radhët kilometrike prishën ditën dhe humorin e mira pushuesve. Vetëm për të përshkuar 10 km nga Llogaraja në Orikum, automjeteve ju janë dashur deri në 3 orë. Edhe në afërsi të ujit të ftohtë, trafiku ishte katastrofal. Po, shumë trafik. Sa ka zgjatur? Po, gati një orë gjysmë dy orë. Po, dal nga Radhim anë? Po. Po, kemi në një orë gjysmë po njërë. Shumë trafik? Shumë trafik u ma. I irituar, të shqetësuar? Nga ka vajta i plashin bas kurizit. Pas kësaj mbrëmje me siguri që edhe turistët si ky do të mendohen dy herë nëse do të vinë apo jo. Rradha i gjatë me makina, rreth 2 orë për të bërë 15 km. Nuk munguan edhe ata që u dorëzuan dhe u kthyen pas në fshatrat e bregut për të kaluar natën dhe për të nisur mëngjesin e të hënës drejt banesave dhe punëve të përditshme. Me shumë arsyeve për këtë situatë ishte edhe ky autobus që bllokoi rrugën për disa orë. Heqja e tij me mjetet rënda nga ana e policisë lokale të Vlorës zhbllokoi disi situatën katastrofale të krijuar. Kjo situatë duket se ishte paralajmëruar që paradite kur uniformat blu kapituluan përballë fluksit të automjeteve që hynë në Vlorë. Por trafik nuk pati vetëm në qytetin jugor bregdetar, por edhe në Durrës, Lezhë dhe Shkodër, drejt plazheve të cilëve udhëtuan mijëra qytetarë të tjerë.